الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Gjërat që duhet ketë muslimani, që duhet i ketë kujdes muslimani gjatë Ramazanit, në mënyrë veçantë prindi, është edhe nxitja e fëmijëve të tij për të agjëruar këtë muaj. Edhe kur themi fëmijët, kemi për qëllim ata fëmijë të cilët nuk kanë hyrë akoma në moshën e llogarisë, të lapsit, pubertetit. Pse kjo gjë? Sepse do të gjim në fen ton orientime nga profeti alayhi salatu wassalam që i orienton i mëson prindit, prindërit që të angazhojnë dhe të edukojnë dhe të mësojnë fëmijët e tyre me adhurimin pa hyrë akoma në moshën madhore. Si sot në hadithin e tij, urdhërojnë fëmijët tuaj të falin namazin kur janë 7 vjeç. Dhe ne dim që kur fëmija 7 vjeç nuk ka laps nga Allahu. Cili është kuptimi i profetit alayhis salam me urdhërimin këtu? Kuptimi është nxitja. Pra edhe pse ai nuk e ka obligim, mësoje. Mësoje namazin, mësoje të falet një herë apo dy herë në ditë. Dhe rrihini ata kur janë 10 vjeç. Pra nëse refuzojnë, pra përdorni edhe alternativën e frikësimit, kërcënimit. Me qëllim që ai të edukohet me adhurimin dhe të mësohet. Pse? Sepse është fëmijë, nuk e kupton shumë rëndësinë e adhurimit, rëndësinë e namazit, rëndësinë e agjërimit në rastin konkret. Prandaj është detyrë e prindit që ta mësoj fëmijën e tij. Si mund ta mësoj për agjërimin? Së pari i flet për vlerën e agjërimit, për shpërblimin e agjërimit, për përpiqet që në familjen e tij të ketë një atmosferë, një ambient të lumturie, gëzimi që përjetojnë të mëdhenjt asaj shtëpie me agjërimin, mund ta zgjojë për syfyr, pra edhe pse fëmia nuk ka agjëruar në atë ditë, ai e zgjon për syfyr të mësohet me atë ritin, pra të kënaqet, të gëzohet kur ha bashkërisht me familjen në një orar jo të zakonshëm, por në rastin e iftarit e merr me vete në ambiente ku çelët iftari në mënyrë masive, siç mund të jetë në xhami apo diku tjetër, pra që fëmia të shohë dhe të fiksohet në mendjen e tij dhe të lindë dëshira në zemrën e tij që edhe ai të jetë si ta tritur. Pastaj edukon ta agjëroj një gjysë dite, pastaj disa ditë, një ditë plot, pastaj 2-3 ditë rresht. E kështu me radhë. Flitet për agjërimin e familjet, e këshillojnë vllajën e madh për shembull apo motrën më të madhe që t'i flasë të voglit, pra tërë familja angazhohet me edukimin e antarëve të saj për adhurimin e Allahut. Dhe ka qenë traditë e muslimanëve të hershëm selefëve që i angazhonin fëmijët e tyre me agjërimin. Sa që kur fëmijët qashin nga uria, ata u jepshin do një lodër që të haroshin mendjen. Apo bëni si për gratunin që fëmija të mendonte se së shpeti do të haj. Dhe e sa, dhe vinë tërkoa e mbremis. Pra edhe pse fëmija nuk bëndo të njetë, edhe pse nuk e ka obligim, por mësohet me adhurimin. Dhe shpërblimet i merë si fëmija edhe i rritur, i prindi. Merë shpërblim e prindi. Muslimanët e hershëm i mërshin fëmijët e tyre dhe në haxh. Pra edhe pse se ka obligim haxhin, sepse së është në moshë madhore, prapë e mësoshin me adhurimin, me përkushtimin ndaj Allahut të lartësuar. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse çdo prind ka përgjegjësi për fëmijët e tij. Ja e juha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O ju që keni besuar, thot Allahu në Kur'an, ruajini vetët tuaja, por edhe familje tuaja nga zjarri. Thot Ali ibn Abi Talib radiallahu ta'ala anhu, sepse kuptimi ruajni familjen tuaj nga zjarri, edibuhum, edukojni ata. Dhe edukata më e madhe, më e bukur, që prindi jep fëmijës së tij është imani, besimi. Nxitja për adhurimin e Allahut. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Secili nga ju, të gjithë ju jeni bari përgjegjës, dhe se cili është bari përgjegjës për kopejnë e ti, për njerëzit pra që kanë nën përgjegjësin dhe autoritetin e ti. Dhe është për të ardhur keq që ka disa prindër të cilët e neglizhojnë
agjërimin e fëmijëve të tyre. Nuk po flasim për fëmijë që janë para pubertetit, por edhe pse fëmia ka hyrë në pubertet, pra sapo ka hyrë në moshën e lapsit, e sheh prindin neglizhent. Ndërkohë që fëmia kur hyn në atë moshë, edhe pse është quhet fëmijë, edhe pse i themi fëmijë për ta dalluar nga mëtriturit, ai merr gjunafe. Merr gjunafe, mund të jetë 11 vjeç, mund të jetë 12 vjeç, po merr gjunafe. Gjunafe merr dhe prindi nëse ka neglizhuar, pra nëse ky mosagjërimi fëmijës apo mos falje namazit ndaj fëmijës është për shkak të neglizhencës dhe edukimit jo të mirë prindit, edhe prindi merr gjunafe, Allahu na ruaj. Prandaj duhet shumë kujdes me fëmijët. Janë pasuri, janë kënaqësi e syve tan, janë dashuri e zemrave tona, por janë edhe përgjegjësi të Allahut. Janë amanet nga Allahu i lartësuar. Disa prindër shtyn nga dëmshuria, i dhimbset fëmia, por kjo është dëmshuria e gabuar. Sepse nëse dëmshurinë do ta vendosësh, do ta orientosh drejt, atëherë do t'i frytësohesh zjarrit të xhehenemit për fëmijën tënd. Dhe çfarë do të bësh? Do ta mësosh, do ta urdhërosh, ta agjëroj. Tu duhet të jetë dëmshuria. Pastaj nëse fëmia ka një fizik, edhe pse ka hyrë në moshën e lapsit, ka një fizik shumë të dobët, nuk e përballon dot, kjo është çështje tjetër. Agjëron ai sa ka mundësi, më pas kur trupi i tij fuqizohet, i plotëson. Kur trupi i tij fuqizohet, plotëson, por duhet të qenë sa agjërimi sa vjen dhe shtyhet në dimër, në kohën më të freskët, në kohën më të shkurtër të ditës, atëherë është e mundur inshallah. Është e mundur. Por ka edhe disa prindër që e teprojnë. Pra që merren seriozisht me fëmijët e tyre. I edukojnë, i nxisin ata për namazin, për agjërimin e Ramazanit, por edhe e teprojnë. Në çuptim e teprojnë. Pra kur fëmia është i vogël, nuk ka hyrë në moshën e pubertetit, fiziku i tij është i dobët, apo mund të ketë një aktivitet të sfilitës gjatë ditës dhe agjërimi e rëndon, e dëmton, edhe ti mos e rëndo fëmijën me urdhërin për të agjëruar. Lëre të agjëroj disa ditë. Sepse kjo gjë mund të shndrohet aty në urrëtie. Dhe merr frikë, sa herë vjen Ramazani merr frikë. Fitsohet në mendjen e ti, që Ramazani është lodhje, mbin në zemrën e tij urrëtia për Ramazanin, mos dëshira, dhe pasaj kur rritet dhe arrin një farë autonomia apo pavarësie ndaj prindit, nuk pyet më. Ja, duhet të shohësh gjendjen e tij, ta njohësh mirë gjendjen e fëmijës, kushtet e fëmijës, apo edhe t'ja lehtësosh. Pra nëse mos e ngarkon me punë, me angazhime. Ndonjëherë edhe lërë të luaj më tepër se ç'lun në kohët e jashtë Ramazanit, me qëllim që ta harrojë atë etjen, ta harrojë atë urinë, të mësohet. Pra prindi duhet bëhet i mençur me fëmijën e tij në këtë ditë e Ramazanit. Pra jo të jetë vetëm urdhër, agjëro, agjëro, agjëro. Por edhe t'ia ushqej me dëshirë për të agjëruar. T'ia ushqej me shpërblimin e Allahut. T'ja ushqe me dëshirën që dhajt jetë si moshatarë të tjerë që agjërojnë. E merë me vete, kur qeli iftari në gjami, që qelet bashkërish me gjematin, e merë fëmijën me vete. Mësohet fëmija, gëzohet, ka qef hurmat, ka disa fëmijë që agjërojnë se kanë qef tajnë hurmat për iftari në gjami. Lërë, alhamdulillah, ose abliti që ti hajnë shpi, lërë që ti hajnë gjami që t'agjërojnë. Dhe i sajt të kuptoj që agjërimi mbahet. Pra nuk duhet të neglizhohet edukimi i fëmijëve për agjërimin, me që jemi flasim për agjërimin, me që jemi në muajin e Ramazanit. Por njëkohësisht edhe pa e tepruar. Pra duke i rënduar ata, duke i dhënë diçka që është për te mundësive fizike, shëndetësore të tyre. E lutim Allahun e lartësuar t'i ruaj fëmijët tanë, të na bashkoj me ta në xhennet. O subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.